janë pamje nga pelbu i Vërmicës. Liçeni i Fjerzës është në kuota minimale dhe ka rënë në shtratin e Drinit të Bardhë. Panorama ka marrë ngjyrat e shkretë të Tirës. Bizneset kosovare në këtë zonë, fare pak metra larg kufirit me Shqipërinë, janë destinuar zhvillimit të turizmit liçenor. Por e kushtëzuar nga kuota e liçenit të Fjerzës, e cila sot ajo është pothuajse në shtratin e Drinit të Bardhë. Kjo e kushtëzon edhe zhvillimin e turizmit, duke bërë që investimet në shumicën e rasteve të mos japin frytet e veta. Që kur u krijua Fjerza, shqiptarët e Kosovës u morën me zhvillimin e turizmit liçenor. Përgjatë bregut, Vërmica është destinacioni kryesor. Shumë lokale janë referuese për turistë shumë në të gjitha stinët, por si rrallë ndonjëherë këtë vit, kësaj pike turistike i ka humbur shkëlqimi. Në rrish është kur ka ujë, edhe frekuentimet janë më të mëdha. Kurse tash që nuk ka, ndikon pak më tepër, domthonë. Deri ku vjen niveli? Niveli vjen deri këtu, afër domthonë. Këtu afër domthonë vjen liçenit. Po kemi që pas luksës me njerë një mas 2 vitve. Kemi fillu ka pak të marue, pak si vjetë, pak një vjetë masë, pak një vjetë që si përshosh punime të punue. Alo nuk jenë marru kjetë. Nga një herë, liçeni po bjenë në shtrat vetë, po. Drinit. Sa e pengon punën të uje, se sa ndikon nuk, në turizm? Në turizm ndikon, më konë që bjerë edhe një metrë, një metrë e gjysë ma poshtë, kishe më konë ma mirë që ka njerës e bëshin një plazë, e bëshin një senë me gjithë që këtu. Ati se qitë që rarë, qitë që do me thonë edhe bëshin një shetitore, shumë ma mirë. Disa nga lokalet janë mbyllur, disa të tjerë po ngrenë ambiente për joshin e turistve, por nëse liçeni Fjerzës do të ndryshojë shpesh, do të thotë shkatërim për operatorët turistik, jo vetëm për ata, por edhe për ekosistemin dhe biodiversitetin e zonës, ndër më të bukurat në kufirin Kosovë-Shqipëri.